Jo shumë larg qytetit të Përmetit në të majtë rjedhës të Vjosës ndodhet fshati Leus, rrëz malit të Dhëmbelit mes një natyre tërheqëse, i zhytur mes një blerimi ngacmues dhe relaksues. Në brendësi të tij ruhen me fanatizëm kaldrëmet shekullore, e mëtej banesat tipike, ujrat që rjedhin nga malje që esmat karakteristike. Sa hynë në këtë fshat prezantohesh me kishën e Shënmëris, një nga kishat më të spikatura në llojin e vet të tipit bazilikas, e cila daton me ndërtimin e parë qysh në kohën e perandorit Justinian, e ndërtuar për herë të dytë në gjendjen e sotme në shekullin e 18. Natyra dhe veçantitë e kësaj kishe e kanë kthyer këtë fshat në një destinacion turistik ku vizitorë të ndryshëm vinë jo vetëm nga vendi ynë, por edhe mjaft të huaj që shfaqin interes për vlerat që mbart ajo kishë. Vet fshati shquhet për ruajtjen e traditave përmetare, si në kulinaria apo prodhimet vendase. Si i tillë, fshati Leus u përfshi në projektin e 100 fshatrave turistik qysh para 5 viteve. Kjo u dha shpresë banorëve dhe vizitorëve se do të bëjë diçka në rregullimin e rrugës, e cila sot është në gjendje teje të amortizuar, që prej më shumë se 4 dekadash kur u hap kjo rrugë askush nuk është kujtuar të investojë në të. Edhe pse nga banorët bëhen përpjekje për të ngritur bujtina dhe për t'i dhënë shtys turizmit, rruga është një pengesë për të patur fluksin e nevojshëm të turistëve. Ky fshat ka shumë histori, ky fshat ka ndjerë figura nga më të ndritura të përmetit të Kiprisë, ky fshat duhet të bëjë një muze për gjitha ato figura këtu, ky fshat ka kishën, qindra vjeçare, ky fshat ka ujë, ka kulturë, por nuk ka një rrugë që njerëzit të vinë ta vizitojnë. Edhe njerëzit që vinë më këmbë turistë të 8 vjeçarë që kanë përqyruar me vjetra herë, edhe nuk ka një rrugë që të vinë të vizitojnë. Jo vetëm ata, por dhe përmetarët që vinë, për një gjiro pini u të fëtot, ndezi në i kjerin si dhe i kjim prapë poshtë. Kam qërë dhe në të kam një gjë, është shtatë një asë me ekipetin, edhe shtetin ka 32 që këtu një ka vëndro fare, një top qate të bëjë, se vinë turisma në botës, në Uruguay, në Argentina, në Arsu, edhe të rëshikojnë të shtatë në atë gjate, skandalozë. Banorët prej kohësh janë në mbrojtje të vlerave që ka fshati, por ata duhen mbështetur përmes investimeve.